Kjo është dhoma ku e bën gjumin. Edhe pjesa e kuzhinës ka këtë pamje. Gjithçka në këtë vend ku bën jetën ky person ka pamje të njëjtë. Në këtë formë, Favi, siç e quan veten ky banor i Radios Ulpiana në Prishtinë, e shpreh kreativitetin prej një artisti. Bile krimtarin e ti e cilëson një art të veçantë. Krimtarimi në tërsi bazuat në ligjin asociativ. Ligji asociativ i tendencës për të deshifruar efektet e kamufluara. Por ky kreativitet i shfaqur jashtë banesës ku jeton, ka penguar edhe komshinjët, ku me njërin prej tyre pati edhe përleshje fizike. Sot më i thash pse ke qitë këtë bërdak të paraderës, më sëllëmaj fizikisht, unë zdarështë me buën vetë mbrojtje, e thira policinë, policia shkruaj një raport e bërë një raport policia, për që e që latë lirë mas një ore. Me këtë rast, u morë edhe policia. Unë veç me këtë kom dashtë me mbrojtë, dhe vonë, kom dashtë me mbrojtë ambientin e cërë, hapsinën publike, gjelbrimin, kopshtin, natyren, edhe drojtë e me, dhe vonë, kopshtin të që gjashtë. Por jo të gjithë fëshqinjët e shojnë njëjtë artistin e veç shpalur. I ka mjëllë që të penë, që të halisa, që të i ka regullu, më nëhet me i prashit, më nëhet me i zdria, më i pastru ka pak, u se kom po që i bësherë. Policia Kosovës ka konfirmuar për Klan Kosovën se po merret me sulmin fizik të ndodhur në Ulpian. Për 42 vjeçarin me inicialet FI, siç tha Flora Ahmeti, po vazhdojnë procedurat hetimore.